Dy djem i kam Gjermani, për njerë edhe këtu me pas, mos me po me t'i lypë 10 euro, mos me pas me ja vonë shumë shtirë. Gurbeti i shtirë, po me pas po kanë, e di që me hjek s'hjekun. Dy herë saj rrugë me i do këtë për qeshni krejt qyteti me mua. Po i kom pa i Dragonit, kryetar luftës që konë Shqipe, më patën largu 3 vjetë. Kom hjek shumë, s'mujt ka dhe roman kej. Ali Muqulli. Ali Muqulli? Po. A që Ali, që ki punë shumë shëndet? Me shëndet mirë, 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 mirë. Apo del shpesh në bicikletë? Vallaj, dal. Dal. Kur kom ku? Sa vjeç je? Po e vallaj që aty nga të 70-ve po. Po, mashallah. E sheshin apo s'kan rejs mirë? Po mirë, mirë, mirë. Pas ki ku me dalë? Po, mirë, kanë punu mirë, mirë, veç shënash me kom. Veç neta. Apo ki me kom nëjtë, apo ki shësnia? Po e type nuk kom edhe kohë se punoj shumë, e nuk kom mëngjes dal herët edhe veç në punë. Qa punon? Dy djem i kam Gjermani, po vetë me shoqe, por nuk muj nona kur, pas të punu. Se s'muj me nejtë. Qa po punon? Punoj, çka mos? Çka mos punoj? Çka për shembull? Po për shembull, kësitje, tëna që të puni punoj, çka e... Ka shtëpia? Po. Ku jeton këtu në? Po di që janë ndështu në stacion të autobusa. Bravo, bre. Po. Gjem në Gjermani edhe po punon hala? Po, vallaj, nuk muj me nejtë. Nuk muj u që ditë në do ka henën, që shtu kafet plot, me dhonë tash 100 euro, me thonë, deri në 8 mrëmja, apo rrinë s'muj me nejtë. Si mësu? Një mësu që është, po. Në vonë zëllë me piqajat e si ta Jo, pa dy herë një herë i rosh në alti, kom do obligime që shtu me i pagu, do rryme, do sene. E dy herë saj rrugë me i rom, do këtë për qeshni krejt qyteti me mua. Se më vjen dyqysh. Si mësu me nejtë? Jo, s'muj. A kina i përësi për rinin që po qohen po shkojnë jashtë? O, vallahi, nuk kanë qa bojnë. So, dy djemt i kam në Gjermani. Një në Düsseldorf, një në 300 km ma knej. Kanë shkue, miri kanë senet, për njerë edhe këtu me pas, mos me po me t'i lypë 10 euro, mos me pas me ja vonë shumë shtirë. Shumë shtirë është. E atje bile po kanë, pak shtirë, gurbeti i shtirë, po me pas po kanë, e di që me hjek s'hjekun, qa me thonë tjetër? Se mirë e marrë kun që të me konë, po inshallah në reqet ky vend në emër të Allahit, po. Po Ka mërë po, vallahi, kanë me ndreq, në reqet edhe s'ka nevojë mu me shku jashtë hiç. Me Albinin këke? Ha? Me Albinin këke? I fort, nuk o i lek. I fort. Albini, ha? Por në erë, po. Pse? Aj, tash është, nuk më i kemë asirve që i fort është. A është më i mirë si krejt tjerët, a? Po, i tonë të mirë, veç kjo është më i mirë. Këtu kom punu 44 vjetë. Punëtor teknik jem konë, po i kom pa i Dragonit, kryetar luftës që konë luftën, po di jo kryetar kom bu. Po? Shqipe, më patën largu 3 vjetë. Kom hjek shumë, s'mujt ka dhe roman kejt.